Edicionin e sotëm po e nisi me një ngjarje të rëndë nga Prizreni. Një qytetar rom është rrahur brutalisht nga persona ende të pa identifikuar për organet e drejtësisë. Viktima ka deklaruar se nga goditjet në fytyri është thyer nofulla dhe se përpasoj ka nevojë për ndërhyrje kirurgjikale. Për në punë unis, por në spital përfundoi. Më 9 qershor Miftar Minushi nga Prizreni u sulmua fizikisht nga 2 persona. Këta me motociklete kask në kokë në 6 të mëngjesit e kërcënuan. Minushi, që i takon komunitetit rom, rrëfeu momentin kur sulmi ndaj tij ndodhi për një kërkesë për para që ai nuk i kishte. Ka është shumë punë sapa, në 6. Aty u pushova te karika aty. Unë në platë të buzin. Më shku punë. Ta erdhën aty, thamë sinë e parë diçka. Thash s'kam. Tani u qua njëni me pshim schemin. Edhe i kitën. Nga goditja, nofulla ju thye në disa vende. Arsyet e sulmit mbetën mister, por njëri nga ta e identifikoi. Njërin e një, tjetrin një. Kanë të ikën. Mjekët në spitalin e Prizrenit thonë se ndërhyrja kirurgjikale është e domosdoshme. Patjetër duhet bëhet operim se ka frakturë dy anshme të nofullës poshtë dhe duhet vendosen pllakat. E gjithë ngjarja është kapur nga kamerat e sigurisë, por kaskat e 2 agresorëve kanë bërë të pamundur identifikimin e menjëhershëm. Kanë disa pamje filmike të dyshuarve të cilët janë me helmeta, edhe nuk ka mundur të identifikohen, nuk jemi duke punuar që të identifikohen të dyshuarit. I dëmtuari 30 vjeçar nuk e kishte raportuar rastin menjëherë në polici. I tronditur dhe i vetëm, ai kishte kërkuar ndihmë mjekësore vetëm pas 2 ditësh, kur dhimbja u bë e padurueshme. Po në Prizren, prokuroria ka kërkuar masën e paraburgimit për një zyrtar policor i dyshuar për keq trajtim gjatë ushtrimit të detyrës. Rasti ka ndodhur me 14 qershor në rrugën e Krem Rexha, ku polici R.P. bashkë me kolegun e tij N.B. dyshohet se kanë keq trajtuar qytetarin S.F., të cilit i ishte shqiptuar një gjop për parkim të palejuar. Sipas dosjes së prokurorisë, pas një përplasje verbale dhe rezistence nga ana e qytetarit, ky i fundit është rrëzuar në tokë, ku më pas polici R.P. dyshohet se ka goditur disa herë në kokë në zonën e syrit dhe veshit, duke i shkaktuar lëndime trupore. Polici është suspenduar një ditë më parë nga inspektorati policor. Gjykata Supreme ka aprovuar kërkesë padine e Institutit të Kosovës për drejtësinë ndaj Komisionit të Pavarur të Mediave, duke shpallur të paligjshëm dhe duke shfuqizuar ndryshimin e rregullorës së punës së KPM-s. Instituti i Kosovës për drejtësi, përfaqësuar nga drejtori ekzekutive Hat Miftaraj, me 29 janar të këtij viti kishte ushtruar padinë ndaj Komisionit i lidhur me ndryshimin e rregullorës së punës dhe zgjedhjen e kryetarit të ri. Përmes kësaj padie, IKD kërkoi deklarimin e paligjshmërisë dhe shfuqizimin e paragrafit 2 të nenit 3 të rregullorës së punës së KPM-s. IKD ka argumentuar se kjo dispoziti ishte e kundërligjshme, vendosur në mënyrë arbitrare dhe në shkelje të procedurave ligjore. Është dënuar me 15 vite burgim Zhivoj Nesić pasi u shpall fajtor për dhunim seksual ndaj një gruaje gjatë luftës së fundit në Kosovë. Edhe pse viktima nuk ishte e pranishme në sallën e gjyqit, ajo përmes përfaqësuesve të saj është shprehur e kënaqur me vendimin e gjykatës. Në fjalën e fundit të drejtësisë për të nuk u paraqit në seancë, pavarësisht kësaj këtë martë në gjykatën themelore të Prishtinës u mor vendimi për Zhivojin Nesićin, i cili po akuzohej për dhunë seksuale në luftë. Në sallën ku nuk ishte e pranishme as viktima për shkak të ndjeshmërisë së rastit, dënimin e shqiptoi gjykatësia Violeta Namani Hajra. Dhe konformimi 359, 360, 361 dhe 365 të kodit të procedurës penale të Republikës së Kosovës të pandehurit i shqiptar. Dënim me burgim në kozgjatje prej 15 vite, në të cilin dënim do të llogaritet edhe koha e kaluar në paraburgim. Namani tha se viktima e kishte identifikuar të dyshuarin përmes Komisionit për hetimin dhe zbulimin e krimeve të luftës. Ku të njëjtin identifikim e ka bërë edhe në dëshmi të dhënë pranë policisë së Kosovës në proces verbalin e identifikimit të pandehurit në policinë e Kosovës, në prokurori dhe në gjykatë.
E lumtur për këtë vendim ishte dëmtuara, të cilës lajmin ja kumtoi Fatmire Haliti nga Qendra Kosovare për Rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës. Ja komunikova lajmen dhe ka prit mjaft me emocione, e cila është për momentin bashkë me ekipën psikosociale të organizatës tonë, të cilën dhe që kemi mbështet prej fillimit. Ky vendim i gjykatës sot sigurisht është një satisfaksion për viktimën. Ky vendim u mirëprit edhe nga prokuroria e rastit nga prokuroria speciale. Kjo është një ofrim i drejtësisë për të gjitha viktimat të dhunës seksuale dhe të cilat e kanë të vetmen shpresë gjithsesi e realizimit të drejtë të vetën. Prokuria speciale si Silxheni gjitha gjykimet të cilat u mbajnë kjo seancë ka qenë me dyert të mbyllura për shkak të ndihmërisë së rastit, duke ruajtur kredibilitetin e viktimave. Gjykimi ndaj Zhivojën e Seç nisi më 11 shtator të vitit 2024 dhe procesi ishte i mbyllur për shkak të ndjeshmërisë së rastit. Ndërkohë, një vendim i rëndësishëm pritet së shpejti nga Gjykata Speciale në Hag, bëhet fjalë për mocionin e paraqitur nga mbrojtja për rrëzimin e akuzave ndaj krerëve të UÇK-s. Sipas një parashtrese të përbashkët, mbrojtja planifikon të thrasë deri në 25 dëshmitar, prej cilëve 15 pritet të dëshmojnë fizikisht në sallën e gjyqit, ndërsa për të tjerë do të kërkohet që dëshmit të pranohen në formë të shkruar. Që nga koha kur ka filluar gjykimi, dëgjuan dëshmitarët e zyrës së prokurorit të specializuar. Tani ish-krerët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës do ta kenë mundësinë që të ftojnë dëshmitarë që do t'i ndihmojnë rastit të tyre në Hag. Puna në këtë drejtim vetë se ka filluar, pasi me anë të një parashtrimi të përbashkët të mbrojtjes, u bë e ditër që deri 25 dëshmitar mund të dëgjohen bazuar edhe në vendimin e trupit gjykues në lidhje me mocionin për rrëzimin e akuzave. Sipas parashtrimit, 15 dëshmitar pritet të dëshmojnë fizikisht në sallën e gjyqit, ndërsa pjesa tjetër e dëshmive pritet që të paraqiten për të pranuar me shkrem sipas rregullës 153 dhe 155. Mbrojtja ish presidentit Hashim tha që planifikon që të thërras deri në 12 dëshmitar që të dëshmojnë fizikisht, por ky numër mund të jetë edhe më i vogël. Mbrojtja ish kryeparlamentarit Jakub Krasniqi pritet të thërras deri në 10 dëshmitar, me 5 prej tyre që do të dëshmojnë drejt për drejt, ndërsa të tjerët me shkrem. Ndërsa deri më tani mbrojtja e Kadri Veselit dhe Recep Selimit kanë thënë që nuk kanë ndërmend që të thërrasin dëshmitar, por ata rezervojnë të drejtën e tyre për të paraqitur prova. Duke u bazuar në këto plane, gjithë rasti mbrojtjes pritet që të zgjasë rreth 3 muaj, përfshirë dhe vonesat e mundshme procedurale. Një konferencë përgatitore që pritet të mbahet me 21 korrik të këtij viti do të prezantohet më shumë detaje rreth kësaj çështje. Kërkesa mbrojtjes është që listën e saj të dëshmitarëve ta dorëzojë deri më 18 gusht 2025. Më 15 prill të këtij viti, prokuroria ka njoftuar se ka përfunduar paraqitjen e provave në këtë rast. Krerët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët po gjykohen nga Gjykata Speciale në Hag, nuk ishin të pranishëm në përvjetorin e 26 të çlirimit të vendit. Megjithatë, ata u përkujtuan në aktivitetet të organizuara në disa qytete, sakrifica tyre u ndërua edhe në komunën e Vushtrisë, ku sot u shënua përvjetori i çlirimit të këtij qyteti. Me flamujt të UÇK-s, Shqipërisë e Kosovës po prinë në rrugë. Nën tingujt e daullëve, valltare të Vushtrisë mbajtë një parakalim festiv me rastin e 26 vjetorit të çlirimit të këtij qyteti. Gjatë ecjes atyre ju bashkua edhe kryetari i kësaj komune, Fereti Drizi, me të cilën ecën deri tek qendra e kulturës, para së cilës ishte parapar kjo performancë. Më pas, kryetari Fereti Drizi vazhdoi brenda qendrës ku ishte planifikuar të mbahej Akademia Solemne. Me pjesëmarrje të madhe të qytetarëve, fillimisht intonohet himni kombëtar. E pas shfaqjeve artistike, Idrizi në fjalën e tij tha se kjo është dita më e lumtur për brezat që po rriten në një Kosovë të lirë. Ne nuk I kemi punët as të flejmi e as të kotemi, sepse e kemi hasmin kojshi, madje shumë I pabes, nuk e bën as një sy gjumë dhe ëndrat çdo herë I sheh këtu, në këtë vend që është tokë dardane, që është tokë I lire, që është tokë shqiptare. Prandaj, më tepër se çdo herë, sot ky popull duhet të jetë I bashkuar.
Këtu foli edhe përfaqësuesi i shoqatave të dala nga lufta Gëzim Saraçi, i cili kujtoi sakrificën e luftëtarëve dhe kritikat që i bëhen sot rolet të tyre në shoqëri. Në vend se të shihet kujtim i një epoke të lavdishme, pretendohet të jetë shkas i të gjitha të këqijave që ndodhin në vendin tonë. Me këtë rast u nderuan në mirënjohje individët dhe organizatat që kanë kontribuar në rrugën për liri dhe pavarësi të Kosovës. Do të ndrojmë temë, flasim tani për Ministrinë e Kulturës, e cila ka ndarë 2.250.000 euro përmes një tenderi publik për angazhimin e një operatori ekonomik që do të kujdeset për mirëmbajtjen e hapësirave në Gazimestan. Kjo përgatitje vjen vetëm pak ditë para festës Vidovdanit, e cila kremtohet nga komuniteti serb në Kosovë. Hapësirat nuk janë përmbajtur pothuajse përgjatë krejt vitit. Pak ditë para festës Vidovdanit që kremtohet nga komuniteti serb në Kosovë, Ministria e Kulturës po tregohet e kujdesshme. Përmes hapjes së tenderit po kërkohet operator ekonomik që kujdeset për rregullimin dhe mirëmbajtjen e kësaj zone. Kositja e barit dhe shkureve, shkatrimi i vegetacionit në platon e përmendorës, vendosja shportave dhe tualeteve janë shërbime që Ministria e Kulturës po kërkon nga operatorët ekonomik për mirëmbajtjen e hapësirave të Gazimestanit pak ditë para festës Vidovdanit. Ministria ndau 2.250 euro që oborit të jetë gati me 28 qershor. Paraprakisht për këtë festë serbe, gjykata themelore e Prishtinës ka hedhur poshtë vendimin e komunës së Graçanicës për përdorimin e flamujve e simboleve nacionaliste. Gjykatën të hënën e kundërshtoi ministrin në detyrë për komunitete dhe kthim Nenad Reshiq. Ai konsideron që flamujt dhe simbolet serbe nuk përbojnë asnjë kërcënim për situatën. Të shtatë tentoi të marrë një qendrim edhe nga Ministria e Kulturës, por të njëjtit gjatë ditës nuk thyen përgjigje. Dojmë kështu storjen sa i përket ndarjes së mjeteve nga Ministria e Kulturës për Gazimestanin, ndërka që kërkojnë ndjes për ngatrimin e shifrës, ishte 2.250 euro. Përka që vazhdoj me një lajm tjetër, ka dështuar përpjekja 33 për konstituimin e Kuvendit të Kosovës, edhe seanca sot me ka përfunduar pa ndonjë zhvillim të ri. Kandidatja e lëvizjes vetëvendosje për kryetare të Kuvendit, Albulena Haxhiu, deklaroi se nuk do të ketë pushim veror, derisa ky proces të përfundojë me sukses. As kafet që i morën në salë nuk mundën t'i pinë. Edhe të martën seanca konstituive Kuvendit të Kosovës nuk zgjati më shumë se 2 minuta. Sikurse në 24 herët paraprake, edhe kësaj radhe ajo dështoi kur deputetëve ju desh të ngritnin duart për komisionin e votimit të fshehtë. Nuk kemi quorum, shihemi me 19 qershor në orën 10, për sot ndërpritet seanca. Ligjvënësve do ju duhet të vinë edhe 22 herë në parlament deri me 1 gusht kur fillon pushimi veror. Mirë po e propozuara e LVV-s thotë se nuk do shkojnë fare në pushime derisa ta themelojnë Kuvendin. Ka pushim pa konstituim. Kjo është e qartë. Hiç pa apritura datë, kreu i PDK-s po kërkon reflektim nga partia fituese për shkak të zhvillimeve globale. Blokada e cila po vazhdon për shkak kryenësisë së zotit Kurti dhe lëvizjes vetëvendosje është e dëmshme edhe për pozicionin e Kosovës, sepse nëse në një moment të shpejt, që nuk mund ta dim kur do të jetë ai moment, ka një kërkesë nga SBA për të pasur një qasje më proaktive në raport me marrëveshjen potenciale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Një lloj mendojnë edhe në lidhjen demokratike të Kosovës. Kosova duhet të jetë e gatshme për çdo skenar. Bota po ndryshon, dinamikat janë shumë të mëdha dhe nuk e ka luksin me u marrë me shmenduri të egove personale për pushtet. Tentativa 34 për konstituimin e Kuvendit të Kosovës u caktua për të enjtën në orën 10. Krejt kjo situatë e krijuar në Kuvendin e Kosovës u kritikua përmes një proteste nga shoqata Roja e Kohës në momentin kur pritet fillonte seanca. Antarët e kësaj shoqate kërkuan nga liderët politik që të ndërmarrin masa për tejkalimin e ngërçit. Përveç se brenda sallës, karriket për deputetët u vendosën edhe jashtë Kuvendit. Vetëse këtu për t'i akuzuar liderët e partive se po punojnë për blokadë politike e jo për shtet.
Kushtetuta nuk është lojë politike e Kosova nuk mund të pres, ishin disa nga mesazhet e protestuesve. Me një megafon në duar, këta bënin ftesë gjithë qytetarëve që të marshojnë për zgjim të politikanëve. E organizuar nga shoqata qytetare Roja e Kohës, 15 personat e mbledhur kishin këtë porosi për deputetët. Deputetë nderuar, nëse nuk keni kuptuar ende, këtë për ja themi sot publikisht, ju nuk jeni pronar të këtij shteti, jeni punëtor të tij, dhe populli që u votoi, po i shikon, po i gjykon, dhe nuk do t'ju afal këtë lojë të ult me demokracinë. Protestat e tilla simbolike para kuvendit të Kosovës janë paralajmëruar edhe gjatë ditëve në vijim. Stop ignorancës, stop arrogancës. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani është pritur me nderime ushtarake gjatë vizitës së saj në Budapest. Ajo publikoi fotografi nga pritja dhe falenderoi presidentin Syloinga për mikpritjen. Faleminderit për pritjen me nderime ushtarake në Budapest, shkroi Osmani në rrjetet sociale. Presidentja theksoi se kjo vizitë është e rëndësishme për avancimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Hungarisë në dobi të qytetarëve tanë dhe në funksion të bashkëpunimit të ndërsjellë. Komuna e Prishtinës dhe kompania pastrimi kanë arritur marrëveshje për ndërprerjen e grevës së punonjësve. Sipas përfaqësuesve të komunës, pajtimi është arritur me punëtorët, por jo me menaxhmentin e ndërmarrjes, të cilin e akuzuan për përhapje të dezinformatave. Ndërsa sindikalistët paralajmëruan se nëse marrëveshja nuk respektohet, do të ndërmarrin masat të tjera protestuese. Pas një muaji në grev, punëtorët e kompanisë pastrimi do të kthehen në punë që nga kjo e mërkur. Kjo pasi këtë martu arrit marrëveshja mes komunës së Prishtinës e punëtorëve. Nënkryetari i komunës në një konferencë për media tha se ka propozuar subvencionimin e pagave të tyre, ndërsa akuzoi menaxhmentin e ndërmarrjes për përhapje të dezinformatave. Ne sot jemi pajtuar me punëtorët, por kjo nuk do të thotë se pajtohemi me qasjen e menaxhmentit aktual të ndërmarrjes pastrimi, i cili fatkeqësisht ka kontribuar direkt në përkeqësimin e situatës me mbetërina në kryeqytet, duke përfshirë edhe përhapjen e dezinformatave të ndryshme, të cilat kanë krijuar shqetësime të arsyeshme tek punëtorët e kësaj ndërmarrje. Florian Dushi njoftoi se çështja e pagesës për shërbimet nga janari deri në maj do të adresohet në gjykatë kompetente, ndërsa dakordim mes palëve pati edhe për mjetet e inkasuara nga komuna. Mjetet e inkasuara nga komuna e Prishtinës gjatë kësaj periudhe të transferohen në afat të menjëhershëm tek KRM pastrimi. Një çështje e cilën e konsideroj si shumë të rëndësishme ndërlidhet edhe me qytetarët e cilët kanë kryer pagesat e tyre gjatë kësaj periudhe tek komuna e Prishtinës. Ne do të transferojmë listën e këtyre qytetarëve, konsumatorëve të cilët kanë kryer pagesat në komunë tek ndërmarrja pastrimi. Nënkryetari i sindikatës së pastrimit deklaroi se kërkesat legjitime të punëtorëve janë pranuar. Të gjithë qytetarët edhe një herë ju kërkoj falje se s'kena mund me kryer shërbimin për shkak të vajthire të cilat të paguajnë në pastrim. Sindikalistët paralajmëruan se nëse marrëveshja nuk respektohet, ata do të ndërmarrin masa të reja protestuese. 5 shqiptarë janë larguar të martën nga Izraeli. Ministri i Jashtëm i Shqipërisë Sigli Hasani ka njoftuar në Facebook se qytetarët ndodheshin në Izrael për arsye turistike dhe profesionale dhe janë larguar në mënyrë të sigurt përmes Egjiptit. Ai deklaroi se ata janë në gjendje të mirë shëndetësore dhe pritet të kthehen së shpejti në Shqipëri. 5 qytetarë shqiptar që ndodheshin në Izrael për arsye turistike dhe profesionale janë larguar sot nga Izraeli në mënyrë të sigurt përmes Egjiptit. Ata ndodhen tashmë në Egjipt në gjendje të mirë shëndetësore dhe pritet të kthehen së shpejti në Shqipëri. Largimi dhe kthimi i tyre u mundsua nga Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme nëpërmjet ambasadave në Tel Aviv dhe në Kairo, ka thënë Hasani. Ministri falenderoi autoritetet izraelite, ambasadat greke dhe bullgare në Tel Aviv, si dhe autoritetet egjiptiane për mbështetjen dhe bashkëpunimin gjatë këtij procesi. E me këtë lajm nga sporti po e mbyllim edhe këtë edicion informativ këtu në Fokus në televizionin 7. Ju kujtoj që në 20:45 keni edicionin më të ri të emisionit Pressing, ku sot do të diskutohet ndër të tjerash për zhvillimet e fundit mes Iranit dhe Izraelit dhe impaktin botror që ka kjo luftë tashmë. Faleminderit që na ndoqët, mirëmbëjtje.